E di që ju tingëllon e pavesueshme, por është e vërtet që këngëtari Meda i ka marrë 30.000 dollar bakshesh për një natë të vetme. Subscribe channelin shqipe që të informohen me lajme nga showbiz. Së paku kështu ka deklaruar vetë këngëtari në nen, ku e ka pranuar se bakshishin prej 30.000 eurosh e ka marrë një dasëm shqiptare në Australi. Meda, për vite më radhë, është një nga këngëtarët më të angazhuar dhe të paguar në dasmet shqiptare kudo në botë. Meda nuk është se ka lajmëruar ndonjë projekt të ri. Për këtë verë,